Cili është numri ma perfekt në basë të logarive, në fakta? Ka në numerologji një numër i cili konsiderohet perfekt, edhe pse perfekcioni nuk e ekziston, por po flasim në këtë mënyrë. Po ja, ti them me radhën, që amë numri 10, do të thot i teri, përfunduar, shumë më madhe numrave nga dimension 3, e cila pasi arrihet njerë nuk mund të te kalohet. Për të rritur këtë shumë, duhet i kthehemi monadit, për njështë. Pitagoreanët të shumë në qimë të magjepsur me virtutit e ti dhe i shuan një minik moraj së përjetësi dhe simbolizonin djelin me numre vjetë. Duke që në marës ose planohet si të gjithë numrave të tjerë, u quajt dekan, që do të thotë parajsa, e cila ishte e taktuar që të mërte zdo njëri. Vjeta shumë e njësive të numrit 4, pra 4, për 3, për 2, për 1, ben në vjetë. Po të shikojmë për shumë numrat e tjerë, numri 9 për shumë, është, do më thënë, konsiderojë si një oqean që rjetë për mes numrat të tjerë brenda vjetës. Asë numër tjetër e elementar nuk është i mundur, pra ndaj e si horizontit, sepse të gjithë numrat përkullen nga ju. Shikojmë, numrat edhe nga forma e tyre të regojnë nëse janë konservator apo janë revolucionar dhe optimist, janë pesimist apo optimist. Për shembull, nëna po ta shikosh është i hapur nga shkuara dhe i mbyllur nga e ardhmja, kur e kuptuan një nëna. Teta, për shembull, është e balancuar. Një njëri, për shembull, që i del numerologjia e ditëlindjes me numër 8, të regon që është i balancuar dhe nuk ka ekuilibër në masë, se për teta është i numër që nuk ka ekuilibër, nuk të ndronë. Për shembull, siç mund të qëndrojë numri 10, për shembull, ka dy pika që qëndrojnë. Dhe këta e më pak të pizdorore me qëmë se rethi lartë, një të një vëpën dhe rethi të mështë të shmi mbasë. Shtata, për shembull, është numri mjeshtit dhe është e afur, stila e kuara, ashtu të nga e ardhme. Po pse numri 7 konsiderohet numri më misterios? Përbën shumë mistere. Konsiderohet, është numri i mjeshtit, i Pitagorës. Pitagora konsiderohet që ishte numri 7. Konsiderohet sepse bota është ndarë në 7 sfera, dhe ne, do më dhe në që studiojmë teorinë e tokës e shtelës, mendojmë se ka 7 kube njëra mbi tjetra, ku janë të futur të gjitha planetet brenda njëri tjetrit, dhe që dojmë në të njëtën pjatë për shesh, nuk kam marë se jetë të tere të planetet për qëllë si që mendojmë ne. Zdo pjatë ka ato bjetë dhe enat e veta brenda njëra tjetër si lëvit, dhe ka 7 ditë java, dhe numër 7 është i lidhur me shumë gjëra, pra është i numër mistik, dhe kjo është arsyeja pse 7 është numri mjeshtri. Numri 5, për shembull, është një numër sa konservator, aq edhe do më thënë që shikon nga e ardhmja. Katra gjithashtu është një numër e ekuilibruar, është numri punës, do të thotë njerëzit që janë punëtorë, do të thotë ju del numri 4, numerologjia, ose e numerologjia me numri 4 të ditëlindjes, peshere janë njerëz shumë punëtorë që nuk rreshin të punojnë gjithë jetën e tyre. Numri 3 është numri i fëmijës, është numri sepse nga njëshit që është mashkulli dhe dyshit që është femra, lindë fëmija që është numri 3, shpesherë numri 3 konsiderohet dhe si numri e Zosit, që është biri i Perëndis, që e quajnë të krishterët. Numri 2 simbolizon fisashën femën, kurse numri 1 simbolizon mashkullin, po dhe njeriun, sepse njeriu është e vetëmja specie në tokë që ka formën e numrit 1, që të regon që unë jam njëshit gjitha qenjeve të planetit që komandoj këtu dhe të gjithë të tjerët vinë me zvaritje për paramene, ku që janë në kafshët, dvaranikët, të gjithë, nuk atë kush nuk qëndrimin që ka njëriu,
Dhe numri 1 një kursisht bashkë me numri 10 simbolizojnë jo vetë mashkullin, po me qënë se njeri unë të pje ka bërë si patrimaki të vetë situat në librat e shenjtë dhe njeri unë dhe zoti konfiderohen me numri 1. Po zoti konfiderohen dhe me numri 10 dhe njeri unë konfiderohen. Do me ta numri 1 konsiderohet lider? Po, lider, naturisht. Edhe numri i fuqisë, numri i mashkullin.